Dhe për këtë, sa e bukur kjo. Lexohet zemra, lexohet ndjenja që ti ke skanohet. Me këtë. Kuptohet janë po foli zemra. Zemra nuk e njeh. Por ama, në qofë se zemra flet dhe ti e manipulon këtë ndjesi me trurin, ti e ke fut në rafshën material, pastaj, ti fut ke interesi. Janë instiktet. Truri është antenë. Në trunin njeriu të kalojnë 3 milion mendime në sekundë. Imagjino çfarë të nxjerrë presioni është koka e njeriu. Dhe aq më keq kur ne jetojmë në rrafshin material. Sepse jeta zhvillohet në tokë, zhvillohet në dy linja, po e marrim këtë diagram. Në linjën horizontale, që është linja materialiste, dhe linja vertikale. Pra që mund të shpjegojmë edhe me ato që e bëm pyetjen me kafe për rreth plakjes që ti e kishe organizuar. Pa.